Në derë të shtëpisë i kam shku, në derë të shtëpisë pa ditë se kush është. Si film, edhe kur e kam tregu njerëzve si film kanë vazhdu të qajt. Atje te ai fshati, me Odeta, rrite me një barake. Shkojmë aty ne, o Niko, o Niko. Del ai gjatë hera parë se kisha pa gare. Del, qa flasin, a ke pas i gru, thoj nga Shqipëria Marien, po, ke pas edhe i vajzë, po, thot Kristine, ky si ma shpjegoi ai shkodrani, se kishte edhe shqiptar Që aty. përkthente. Po, nuk e di, thot, a ekziston ose nuk ekziston, thot. Thot, kjo vajza jote, thot Kristina, pasha zotën, strema e Odeta, më kap ai në qafa, kapi mu, kopena mu, më shpjegote me shejat masha këtu, e, më shtrëgote shumë gjana, kupton? Duhet mi puthte. Kur kam ik me taksi me Odeta si film, e imagjinoj si sot, unë të ik me taksi krytin mrapa, ai të ec mrapa makinës edhe të qajt.